Mirja, ku jemi tani për të vazhduar me bisedat tona dhe me të ftuarit tan. Do të flasim tani për programin Cash for Work, të organizuar nga GIZ, i cili ishte shumë interesant, sepse ka në periudhën e pandemisë natyrisht ka injektuar 500.000 euro në ekonomi, flasim për ato rajone të cilat kanë qenë si thua të izoluara, të ndaluara. Po, me gjitha familjet që kishin nevoja specifike, po themi nevoja me vërtet të ndjeshme pra në këtë kohë, zonja Merita Meksi vjen pra nga Bashkëpunimi Gjerman, GIZ, GIZ në Shqipëri. Shumë faleminderit dhe na tregoni pak për këtë projektin tuaj, pra 500.000 euro të injektuara në ekonomi. Po si shkojnë ato aty ku nevoja është më akute? Faleminderit juve që na ftuat. Në fakt ky kontribut vjen në ekonominë shqiptare si mbërtetje e qeverisë gjermane. Të do të thosha, pare të kujtë janë këto, pra, këllim njështë për jakë, 500.000 euro të qeverisë gjermane. Të qeverisë gjermane, në kuadër të fondeve për mbështetjen ndaj koronës. Këto vinë në programet të ndryshme në fakt të GIZ-s, dhe unë jam këtu për të dy programet. Ka ardhur një pjesë për programin e ndryshimeve klimatike, menaxhimin e riskut nga përmbytja, të cilin unë e përfaqësoj, dhe një pjesë për programin e migracionit. Fokusi ka qenë pa diskutim punësimi njerëzve të cilët e kanë humbur punën gjatë koronavirusit ose janë të papunësuar. Dhe në programin e migracionit ka pasur dhe një fokus të veçantë për ata persona që kanë qenë jashtë dhe janë kthyer, pra për t'i dhënë një shansë riintegrimi atyre personave. Flitet për një punësim afër të shkurtër. Cash for Work ne e quajmë ndryshe para për punë publike, pra mundësojmë njerëzit dhe i punësojmë këta njerëz për të bërë një punë publike të cilën bashkia ose një institucion shtetëror nuk e ka mundësuar do të deri tashmë. Që do të ishte çfarë, Merita, si do të pretendoj? Ne kemi pasur fokus në fakt me qëllimin edhe që të ndikojmë pak në minimizimin e efekteve nga përmbytja, kemi pasur fokus kryesisht në pastrimin e kanaleve të kullimit ose në mbjellje në zonat të mbrojtura për të minimizuar sa do pak efektin e erosionit. Kemi punuar me katër bashki, bashkinë e Shkodrës, të Fierit, Dimalit dhe Elbasanit, dhe njëkohësisht kemi punuar me agjencinë e zonave të mbrojtura në tre zona të mbrojtura, në atë të Bun Velipojës, në Parkun Kombëtar të Lurës dhe në Parkun Kombëtar të Gjafshtamës. Mirë, shumë mirë, kemi në lidhje Skype dhe në kryetarin e bashkisë së Fierit, zotin Florian Muçaj, i cili na bashkohet në bisedë për të pyetur natyrisht edhe sa ka përfituar bashkia e Fierit pikërisht nga ky program dhe nga këto ndihma që janë dhënë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë Florian, nëse mund na tregosh pak si u aplikuan në Fier ky projekt, pra Cash for Work për familjet në nevojë. Sepse unë dua t'ju falenderoj për ftesën, gjithashtu do të falenderoj qeverinë gjermane që në këto kohë të vështira në të gjithë globin gjeti mundësinë për të financuar këtë projekt i cili u zbatua dhe në bashkinë e Fierit. Në bashkinë e Fierit ky projekt u zhvillua për 2 muaj nga data 1 tetor deri në datën 30 nëntor dhe në këtë periudhë u punësuan 103 punonjës lokal dhe projekti u zbatuan në 3 njësi administrative, në njësinë administrative qendër, Topoj dhe Ndërmenas. Të 103 punëtorë ishin banorë të fshatrave të këtyre njësive dhe në këto njësi, në përmjet këtyre punëtorëve u bë pastrimi i kanaleve brenda fshatrave, këto janë zona në pjesën perëndimore të bashkisë së Fierit, pra ndërmjet qytetit Fierit dhe Brevut të Detit, janë zona që më herët kanë qenë moçaliste dhe përpara 60-70 vjetësh janë kulluar ujrat nëpërmjet kanaleve kullues dhe gjatë 30 viteve të fundit kishte shumë mungesa në pastrimin e kanaleve për kullimin e këtyre dhe kështu që u bë një bashkëndim i punës ndërmjet ndërmarrjes së pastrimit të kanaleve, të cilët përpara 3 vjetësh u kaluan bashkive nga Ministria e Bujqësisë, ku ndërmarrja e bashkisë bënte pastrimin e kanaleve të parë dhe të dytë, pra i paraprinte punës, dhe nëpërmjet këtyre punëtorëve bëhej pastrimi i kanaleve të tretë, të cilët gjenden brenda fshatrave ose në zonën rreth fshatrave, dhe në total gjatë këtij projekti janë pastruar rreth 52 kilometra kanale dhe janë hequr rreth 13.200 metra kub dhe i gjithë projekti është rrit në 22 fshatra. 22 fshatra, pra 103 të punësuar. Dhe kjo është vetëm në Fier, vetëm në ajo zonë, sepse janë edhe pasaj edhe Dimali, Elbasani dhe Shkodra, ku gjithashtu aplikuan. Nëse mund të të pyes, zoti Muçaj, diçka për si u prit kjo nga këta 103 të punësuarit, se shpesh i kemi pare dhe që thonë, shiko, nuk qohen për punë, po si u prit në fakt në zonën tuaj? Kërkesat ishin shumë të mëdha nga ana e punonjësve dhe
paga, për hir të së vërtetës, ishte më lartë sa paga minimale që normalisht paguhet në Shqipëri. Sa ishte? Dhe gjithashtu nga komuniteti u prit shumë mirë, sepse ishin kanale në të cilat nuk ishte vënë dorë prej shumë kohësh, ishin kanale të cilat nuk mund të pastroheshin nëpërmjet mjeteve, pra nëpërmjet skrepave apo eskavatorve, po ishte një punë e cila mund të bëjë vetëm me krah. Qartë. Sa paguaj një punëtor për një muaj punë, për shembull? Po paga neto që ata kanë marrë në dorë pasi nisën të gjitha taksat dhe sigurimet ka qenë rreth 315.000 lekë të vjetra në dorë. Ndërkohë ka pasur edhe një përfitim tjetër afat gjatë bashkisë sepse përveç punëtorëve, të cilët kanë qenë të angazhuar me punën e përditshme, prej projektit janë dhënë dhe mjete pune moderne, të cilat do të vazhdojnë të përdoren në bashkia në vazhdimësi nëpërmjet ndërmarrjes së shërbimeve rurale për ta vazhduar atë punë që kemi nisur. Gjithashtu vlen të theksohet që në shumë në të 22 fshatrat, përveç kanaleve, të cilët u pastruan nëpërmjet projektit, gjithashtu kjo shërbeu dhe si spunto apo si indicie për të vazhduar dhe si nxitës për të vazhduar dhe me projekte të tjera siç ishin hapja rrugësh të reja, sistemi me sheshesh të reja, edhe kjo është një punë që do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Shumë mirë, pra një projekt që me sa shikojmë dhe është një gjë e mirë sepse ndihmon shumë familje, dhe se thua është një shpresë që kthehet apo sepse jemi në një periudhë shumë të vështirë ku duket se ku shanset janë thuajse të pamundura, por që vjen një dritë shpresë dhe veçanërisht kërkon çdo përpara vitit të ri. Feedbacku që ne kemi marrë nga njerëzit që janë punësuar ka qenë realisht shumë i madh dhe të gjithë thonë aman, a do vazhdoj kjo ndihmë? Ne më qemi këtu do vazhdoj në fakt do vazhdojmë këto projekte. Jemi akoma në efektin e pandemisë. Unë besoj që po, ne zakonisht aplikojmë për fondet të tilla shtesë që janë për programin, dhe vjet kemi bërë të njëjtën gjë. Kemi aplikuar sërish, mendoj që rezultatet e kësaj pune që kemi bërë si vjet do ta kënaqin qeverinë gjermane dhe ministrinë që na mbështet, kështu që le të shpresojmë që do ta vazhdojmë, me qënë se nën kryetari i bashkisë përmendi numrin e personave që janë punësuar në firë, ndoshta ka interes të them edhe numrin e personave të tjerë. Në Shkodër, ku përmbytjet në fakt janë më problematike, ne kemi punësuar një numër më të madh personave, rreth 214 persona, 102 kanë qenë në Diman dhe 100 kanë qenë në Elbasan, ndërkohë që në zonat e mbrojtura, ku ne kemi mbështetur agjensin me mbjelljen e 20.000 fidanve, janë punësuar 49 persona. Në të tre zonat e mbrojtura. Gati 600, pra, në të gjithë Shqipërinë. 600 persona të një periudhë sa të gjatë kohë? 2 muajore. Të gjithë kanë pasur punësimin 2 muajore. 600 persona herë 2 muaj për secilin prej tyre, pra, dhe këto kanë qenë pagat që ata kanë marrë. Më pëlqen diçka tjetër, edhe ata si edhe një zotin Muçaj në se si ju mbritët në po themi këtë aksion, pra që të ishte pastrimi i kanaleve. Më pëlqen që ka një vlerë dhe që është një vlerë në vimësisë. Mund të ketë projekte që thonë, shiko, i marrim disa, le të luajmë derën atje dhe paguhen, po të paktën paguhen për një punë, po themi. Po jo, kjo është diçka e cila realisht i vlen këtyre zonave, sepse jo vetëm jep para në këto shtëpi që janë ku janë punësuar, por edhe liron këto kanale që pastaj në bujësi. Si arritët për të përzgjedhur këtë, po themi, si bashki apo si ndërhyrje keni fjalën? Si ndërhyrje. Sikur se e thash, unë punoj për programin e ndryshimeve klimatike dhe në 2017-ën, si pjesë e planit të menaxhimit të riskut nga përmbytja në Shkodër, një nga masat adaptuese ishte edhe pastrimi i kanaleve kulluese që kishin shumë kohë pa u pastruar. Kështu që ne testuam në vitin 2017, sigurisht në një numër shumë të vogël, por prapë një punësim të shkurtër, 2 muajor, 3 muajor. Na rezultoi shumë pozitiv, pavarësisht që sasia e kanaleve kulluese që pastrohen është shumë e vogël në krahasim me të gjithë sipërfaqen që ndikohet nga përmbytja. Gjithsesi ishte një indicie, një tregus që nevoja për nisma të tilla është shumë e madhe. E testuam sërish në 2018-ën në Shkodër dhe në Fier për të parë nëse edhe bashkitë jo vetëm ishin të dëshiruara të angazhuara për të marrë pjesë në këtë lloj aktivitetesh, por dhe siguronin mbështetjen e tyre, se pavarësisht që qeveria gjermane mbështet me pagesën e punonjësve, bashkia ka kontributin e vetë, që është kontribut sigurisht in kind, po vë në punë të gjithë strukturat e veta, bën të gjithë monitorimin, vë në punë ato pajisjet edhe makinerit për të marrë mbeturinat që janë pastruar nga kanalet dhe për të çuar në vendet e tjera. Organizohet puna, si organizohet puna dhe është një, si më thon, një bashkëpunim shumë i këndshëm që po nuk funksionoi me të dyja anët, nuk është aq pozitiv. Po ta futëm në bisedë zotin Florian ndërkohë, sepse flasim, jemi në kohë pandemie, në kohë vështirë ekonomike për gjithë, shumë bashki e kanë ndjerë këtë, shumë bashki të vendit. Cilat janë problematikat më të ndjeshme, pra cilat janë sektorët më të prekur në këto muaj të vështirë, zoti Florian, në qytetin e Fierit?
Po, për sa i përket biznesi i vogël normalisht do të thënë që është i prekur jashtë sektorit të transportit publik, i cili ka pasur një impakt, ndërkohë edhe për pjesën e shërbimeve. Ne si bashkimi përpjekur që të minimalizojmë të gjitha impaktet që ka pasur kriza tek qytetarët, qoftë nëpërmjet ofrimit të shërbimeve, qoftë nëpërmjet uljes së taksave që është bërë për kohën që ka qenë në efekt periudha izolimi. Pra këto janë masat që ju keni marrë për të ardhur në ndihmë dhe biznesit të vogël që ka qenë i prekur, pra siç po thoni dhe ju. Qartë. Është një periudhë e vështirë për gjithë, por doja ta vazhdonim edhe pak këtë sepse ky projekt është njëri prej atyre që gjithë sjell, po kam përshtypjen që problematikat vazhdojnë, nuk gjen zgjidhje për një herë. Pra kjo do të jetë një, cilat janë disa prej projekteve tjera që ju keni në fier, për cilat do dorit na flisnit, lidhur diçka me realitetin që ju bën krenar edhe që është një arritje që e keni atje në bashkinë tuaj. Po. Aktualisht jemi në fazën e përmbylljes së fazës së parë të projektit të rikonstruksionit dhe rehabilitimit të lumit Gjanica, i cili është një lum i cili ka lumë mespërmes qytetit të Fierit dhe ka qenë problem shumë për përmbytje dhe bashkë me të sistemohet edhe qendra e qytetit, sapo ka filluar prej 2 javësh sistemimi i fazës së dytë të lumit Gjanica, që është pjesa e dytë duke shkuar deri në pjesën veriore të qytetit, pra nga ura me shkallë që qytemi në grupje, deri të kë ura sheqit, është aktualisht në rekonstruksion dhe mbyllet brenda një muaj, unaza perëndimore e qytetit, gjithashtu është duke u ndëhyr me ujësielës në pjesën perëndimore të qytetit në zonën informale, ku përfshien 3 lagjet qytetit, në cilat është duke u ndërtuar një ujësielës i ri, është duke u punuar në njësinë administrative Libovsh për ndërtimin e një ujësiellsi të ri, i cili përfundon brenda 2 muajsh. Kështu dhe gjithashtu me ndërmarrjet e bashkisë jemi duke punuar gjithandej. Kemi aktualisht 11 eskavator në punë, të cilët janë duke punuar për pastrimin e kanaleve kullu pranë vështirësisë të atij projekti që kishim me Gizin, por dhe në zona të tjera për pastrimin e kanaleve kullu. Ndërkohë me ndërmarrjen e shërbime publike, rurale dhe të qytetit të bashkisë, aktualisht kemi 8 rrugë më të vogla, rrugë lagjes, të cilat janë në rekonstruksion. Mirë. Shumë mirë. Ndërkohë, do të kthesha edhe një herë nga zona Meksi sepse me GIZ kemi patur edhe raste të tjera që ju pra sillni gjëra të ndryshme. Do të bëni edhe ju ndoshta një po themi disa nga projektet e di për shembull që kemi folur në të kaluarën edhe për Outdoor Albania dhe projekte të cilat janë ndikuar nga pandemia, ai ka qenë dhe është do të rifilloj natyrisht projekt. Un kam qenë disa herë përfshirë me shumë qejf për të shkuar në këto fshatrat etj. Pra si ka qenë përshtatja për juve që këto projekte të vijojnë duke u përshtatur me këto kushtet e reja? Tani vërtetësia ka qenë e madhe me thënë të drejtën, megjithatë unë dua t'ju them që ne nuk jemi ndaluar dot punën dhe kemi pasur fatin e mirë që dhe partnerët na janë përgjigjur. Një pjesë e mirë e takimeve janë kthyer virtuale, pavarësisht vështirësisë që ato na japin, sidomos kur ka nevojë edhe për përkthim, në kohën që kemi prezencën në konsuletëve gjerman, mendoj që ka hecur me pak vonesa, po ka hecur. Ne kemi shumë programe në Shqipëri. Të gjitha janë shumë të mira, por mendoj që ai imi është më i bukur. Natyrisht të bëhet. Natyrisht ne kemi folur për ndryrjet siciliane, ndryrja gjermane. Dhe e bëjmë të ndër të tjera edhe sepse ka kaq shumë projekte që realisht sjellin të mira për ata që kanë më shumë nevojë, të cilat do të flitet mjaftueshëm ndonjëherë dhe mendja nuk është atje se diskutohen gjëra të tjera më problematike. Faleminderit që ishe me ne. Pra ishe me zonjën Merita Meksi nga Giz në Shqipëri dhe natyrisht në lidhje Skype dhe falenderojmë kishim dhe në kryetarin e bashkisë së Fierit, zotin Florian Muçaj. Faleminderit që ishe me ne dhe suksese dhe qoftë një vit i mbar për aq sa na ka ngelur natyrisht. Ditë mbar që të dyve. Faleminderit. Faleminderit.